Report TV ka mundur të mësoj të gjithë dinamikën e plagosjes së katër personave mbrojmjen e së premtes në Laprak. Protagonistët e këtij faruese shqiptar, Arben Seferi dhe Elion Leka janë takuar rastësisht pranish kombinatit Josip Pashko në Laprak, ku kanë debatuar. Më pas Seferi, shoqëruar nga vëllai Astrit Seferi, ka shkuar te lokali Arlind dhe ka qelluar me pistolet pa u menduar dy herë 31 vjeçarin. Policia thot se objektivi ka qenë Elion Leka, por plumbat kanë kapur edhe tre klientë të këtij lokali. Pa korë pas ngjarjes, reportu dhe u rikthye në vendin e ngjarjes nga ku shikoi që lokali Arlind është i mbyllur. Kjo edhe për faktin që të mbulohen shenjat e plumbave. Arben Seferi, me origjinë nga Puka, sipas hetimeve paraprake të policisë gjyqësore, ka qelluar Elion Lekën 5 herë, por tre plumba kanë kapur klientët e lokalit, ndërsa 31 vjeçari që ishte objektiv është plagosur në shpatull. Pas të shtënave, Arben Seferi është ndihmuar nga vëllai i tij Astrit Seferi për t'u larguar nga vendi i ngjarjes. Dy vëllezërit kanë përdorur makinë tip Mercedes-Benz ngjyrë gri për t'u larguar dhe dyshohet se kanë ikur në drejtim të Fushë-Krujës. Policia ka sekuestruar disa kamera sigurie në lokalin Arlind në Laprak, por edhe nga kamera të tjera për rrugën që ndoqën autorët. Arben Seferi dhe Elion Leka, përveç se kanë lokalet pak metra larg njëri tjetrit, banojnë në të njëjtën zonë. Ardi Veliu, drejtori i policisë së Tiranës, tha se shkaki i konfliktit ka qenë një sherr mes Elion Lekës dhe vëllezërve Seferi, pa specifikuar shkakun. Por burimet të reportëve nga grupi hetimor sqarojnë se Arben Seferi ishte konfliktuar me Elion Lekën, pikërisht tek lokali Seferi, që ndodhet pranë shkollës Alex Buda. Kur mendoi se sherri i nisur ditën e njëjtë kishte përfunduar, të rinjtë janë takuar përsëri, por këtë herë Arben Seferi ka thirrur edhe vëllain e tij dhe nuk hezitoi të nxjerrë armën tip pistolet duke qelluar në drejtim të Lekës e duke e lënë të plagosur. Të plagosurit e kësaj ngjarje, që mund të ishte kthyer në një tragjedi, kanë mbetur Bujar Mrishaj 39 vjeç, Bledar Gosurani 33 vjeç dhe Avni Byberi 47 vjeç, të cilët janë në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën. Dy vëllezërit Seferi tashmë janë në kërkim nga policia për veprën penale, tentativë vrasje dhe plagosje me armë zjarri.